Gjithmonë i kom pas do fore me do lopi, gjërisha do lopi, të isha mësi një pa e minën, ja postojsha, aja i repostojke, që e kena raportin tepër të mirë. Po du mu lidhë me që ata problematike nuk kam, a dim se. Shumicën e shtëmve që i she, besom une më ka pas thonë Fadili ma matit, mas pari dush më konë psikolog i mirë, mas i dush më konë fotograf i mirë, se ndryshe njona pa tjetër nuk shkojnë, e une punoj shumë me njerëz para se me hinë photoshoot. Dhe me thonë, nuk mundet me më bo dikush probleme për shkak se na takohem, e folim, e njoftohem, edhe nëse se kom pa kurr, gjithmonë lypi mi taku, se kom du mi pa mas pari që shdoket, du mi di shka pi intereson, ka po don, edhe nëse s'ka hiq ide, tham, "Ok, hajtë kallzom shka po të pëlqen pi fotografive", se mundona mi afru pakës preferencave të veta që i ka zgjedh. E problematike jam të e menu, po nuk është që kum pas me naj kanë problem, se, po tham, gjithmonë edhe jam shumë i mirë kur folim, kur diskutojmë, edhe gjatë procesit punës jam shumë i mirë, se gjithmonë kur jam të punuj, tham shumë mirë po dokesh, bërë shtu shumë mirë po dokesh, e ju japi që atë energjinë e mirë për ma dhonë maksimumin për fotografi, edhe besoj që e nxjerri që ashtu. Ndikon shumë kjo energjia e mirë në set edhe tek te, ndoshta edhe tek modelja, edhe tek te. Gjithmonë, a dim pse, se ti kur ti jep komplimente personit, e momentin që ai ndihet mirë, e jep maksimumin. E nëse ti si fol, edhe është problemi që gjithmonë po them edhe që të pjesën e psikologit është që kur vjen dikush e photoshoot, gjithmonë janë pak me stres, e kanë ku, jo s'di me dal, që tash jam konë tu i fotografu krejt kësaj kompanisë me Dani, janë krejt njerëz të ri që kur s'kan bë photoshoot, po cili do që vike, thike, "Artan, se unë s'di me dal në fotografi mirë", se, dhe më thonë, e kanë qatë stresin, unë në procesin e punës e kam shumë të mirë, se nuk e lo personin me menu foli shumë gjatë procesit punës. Edhe kur ti je tu fol, ai nuk ka kohë me menu mo, me thonë, "A jam të dal mirë, a jem se s'po di, rë", e unë i foli shumë mirë, po do kësh përvoj ashtu, përvoj ashtu, ai ja nis mu marrë me mua dhe e harron qatë stresin, edhe kur i jep komplimente, gjithmonë ai thotë, "U, ku këna të dal mirë", dhe gjatë procesit ja kallzon një fotografi ku doket mirë, e fiton qatë besimin, jo mërë mirë po dilna, e ta jep maksimumin, e që kjo është ajo strategjia që e përdori gjatë procesit punës, foli shumë, që shpesh herë i thëmë se më vetë, "Shka tha?" Dhe unë nuk e di as unë shka tha. S'po folje. Jam të fol për mos me të lonë me menu për me hi llugave. Për krejt këto fotografitë, dim që ke edhe një raport shumë ngushtë me Eminën. Po besoj që më shumë shkon e viziton për punë, po edhe shoqërisht, takojnë Po, shpesh. për një ma e kam shumë shoqet mirë, folim shumë shpesh, që tash bile e kesh një 4-5 ditë smut, e ka pa që jam smut, e më thirri, e folëm me kamerë. E kam një shoqe që jena lidh pa kur farë interesi, dhe më thonë, na ka shku muhabeti, hala keshim shumë bashk, punojmë shumë bashk, që tash ti prapë tha që kam ardhë në Malësi, dhe më thonë, jena në kontakt krejt kohën, por na lidh prej Amerikës, jena lidh shumë bashk, sa herë të shkojnë në Miami, se tash të jetu në Miami, gjithmonë e thirri, dalim në për darka, në për dreka, e në gjë burrën e vet, janë gjë fëmijët, jam kohë 100 herë në shtëpi të vetën, dhe më thonë, e kena raportin tepër të mirë, edhe si modele është, unë nuk kam fjalë për me e spjegu, që edhe që thash unë i kontrolloj njerëz, është i vetmi njeri që nuk kom mujt mi kontrollu për shkak se unë të fotografu dhe nuk më isha e fol për shkak se t'jep çdo sekond ta jep një pozë ma të mirë se atë tjetrën, sepse eksperienca e kësaj është pa kufi, edhe është tepër e mirë, shumë e lehtë, edhe kur fotografojmë zakonisht e kena 5 minuta një look kryhet, se e din sa çka është të bo, edhe mu më lën pa tekst e kam shumë, edhe nëse foli pak nuk e më lën se është shumë e shpejtë dhe din punën e vetë shumë mirë. Kështu që na lidh dhe puna, përveç që është shumë njeri i mirë, unë e kam muhabetin tepër të mirë me ta, edhe kam shoqe shumë mirë, edhe mi pranon forret shumë mirë, si gjithmonë i kom pas do forre me do lopi, gjërisha do lopi, të isha mësi një pa e minën, ja postojsha, aja i repostojke, kështu që e kena raportin tepër të mirë, e ma ka kuptu një farë forme edhe aja humorin, na lidhin plotësallën, na lidh puna e gjithçka. Po e kam shumë të veçantë.